Mua ka thënë nëna që më ka bërë me tjetër, nuk më ka bërë me atë baba. Si duhet vetë vizitohet njerët, që janë mirë pasaj. Unë do vetë të vizitoj, po do të vetosë juve një përpara. Ka ardhur vetëm ditën e varrimit, pasaj serdi me. Më ka edhe poqë edhe drekën që ka ngrenë ato ditë në ajo nënë e tia. Ai tjetri fut fëmijët, fut gruan, edhe më akuzojnë edhe për dhunë. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Jeni live me Odetën. Ditën e sotme me live-in tim ne do shkojmë në Korfuz, do të lidhemi me Guri Salën, i cili do denoncoj vllajën e tij të vogël, pasi ky fundit ka bërë një testament falso përpara se nëna e tij të vdiste, duke i marrë një firmë pa dininë e saj, ka ndryshuar emrat e prindërve të ndjerë dhe ka marrë gjithë pasurinë. Një konflikt i cili ka ndodhur që prej vitit 2019 dhe sot vëllezërit nuk flasin dhe janë në gjykatë. Unë do abritaren dhe do ftoj zotin Guri Sala për ta dëgjuar denoncimin e tij. Guri, përshëndetje nga Tirana. Po. Përshëndetje nga Korfuzi. Jetoni në Korfuz? Jetoj në Korfuz, kam 2 vendbanime, një Korfuz, një në Saran. Më tregoj historinë, do të thënë vllai i vogël ka ndryshuar emrat. Po, edhe emrin e nënës edhe të babait i ka ndryshuar me qëllim përfitimi. Edhe ka bërë një testament me noter në 2015. Sikur ata kanë vdekur të dy, edhe babai edhe nëna. Po tani e zbulova domethënë me dokument më 22-shin. Dhe që të gjitha këto, unë i kam çuar në gjykatë. Po gjykata nuk e ka zbarur, nuk e ka çuar atje ta urdhoj. Ma pushoi prokuroria, bëra ankim me gjykatë, e pranoi gjykata dhe po floj atje. Që në më 6/3/2023. Atëre, vllai juaj ka ndryshuar emrin e nënës dhe të babait, ai ka bërë vetë një testament kur ja ka lënë nëna dhe babai. Jo, babai nuk i ka lënë asgjë se ai atëherë ishte 9 vjeç ishte kur ka vdekur babai. Por ka bërë një testament kur ja ka lënë nëna, ajo që ka vdekur e fundit në 2009. Por bëhet fjalë për një pasuri, çfarë pasurie? Pasurit me ligjin 7501 edhe këto të shtëpisë. I dashur Guri, më lejo të pyes. Tani nëna juaj ka lënë një testament apo ky është një testament që e kanë krijuar vëllezërit e tu? E kanë krijuar këta vëllezërit e mi dhe ajo nuk di as shkrim as këndim, edhe ka shkruar vetë vëllai i vogël. Ja njoh edhe shkrimin. Ata kanë bërë një testament që të kanë përjashtuar ty nga pasuria. Po, më kanë përjashtuar mua nga shtëpia dhe më kanë falsifikuar edhe dokumentin, ja kam ashtu me ekspertizë tek në Tiranë. Në atë të legalizimit të ndërtesës. E qartë, por si ka mundësi që vllai jot i vogël Agroni ta ka bërë këtë gjë? Ju e keni takuar vllain, keni folur nga afër me vllain tuaj? E kam dëruar tha për vetën time tha. Jo. Edhe nuk mund të ashtu. Nuk mund të komunikosh dot me ta. Por jo, për testamentin që ai ka bërë dhe është falso, nuk e diskutuar? Po kam diskutuar dhe i thash, unë e kam pleqëruar plagën tha. Por kjo nuk do të thotë që e ka pleqëruar ai plakën edhe të bëj dokumenta falso. Si të mirë vesh, e ka bërë, edhe i ka leat që ka bërë, po më vjen vetë në ana morale, do me thënë këtu, nuk i duroj dot, se kam qenë ushtarak. Drejt tani kam duruar, i kam duruar shumë, do me thënë, se i kam rriturun ata. I kam dymuar nënën unë. Me të gjitha, do me thënë. Se kur mu ashu babai, unë isha sa barova gjimnazin. Sa barova gjimnazin, edhe më ra barra mua, e gjithë. Edhe i thash, hoqa edhe nënën a una, do ndimosh fëmijët, i thash. Ata të tjerë, ti kisha nënë vete. Nënë vete, u dhashe shkollë, u dhashe zanat, i të hoqa edhe na poqimaret, na shqopet, si pune
zonat e Skraparit, te Perenës, edhe i sola në Bregdet. Tani më bën edhe këtë, më ndryshuan emrat e prindve. Këtë jam shumë i shqetësuar dhe i mërzitur për këtë, që të më ashu edhe babain, edhe nënën, që të më ngjalli. I dashur Guri, por ty nuk ta ka bërë vetëm vllai i vogël, pra me sa po shikoj unë ti nuk ke komunikim të mirë me të 3 vëllezrit. Më kanë bërë, po mund të them që më kanë sjellë edhe pengesë. Por nuk Kanë sjellë edhe pengesë. si një vllai i madh ti nuk e folur me ta, të diskutosh me ta për çfarë janë bërë këto veprime të jashtëligjshme, duke të dëmtuar ty se ti je gjaku i tyre. Unë jam gjaku i tyre, po ata nuk ashtu, ja ndihmuam atë të voglita. Që edhe e lash edhe atë të voglin, e futa edhe në pjesë në Saran. E futa edhe në pjesë, ata pasaportzimin e ka në borç. Edhe unë i mora dhe këtu afër, në qytet. Edhe më bën këtë. Ai quan tani se ka dhënë ca para atje, ka dhënë ca para te prokurori, edhe ata po e mbajnë anë. Edhe kush e ndihmon na policia ande këte, hajde mirë vesh. Ju sot nuk keni kontakte fare me vllajin? Jo, nuk i kam, as i kam folur. Nuk i kam folur. Ti flas tani. Ti flas, i thash atjere, ikë më tha mua dhe në sytë gruas tia. E kam kërkuar ka qenë takim, më shmangur. Unë nuk e di nëse do më japësh një numër të Agronit, nëse ke kontakte për të folur me Agronin me vllajin tuaj. Dhe nuk e di nëse Ato, ti do t'i përcjellësh një mesazh të vllajt tënd. jap unë edhe të Agronit, edhe të këtij të katërve, domethënë edhe të motrës. Se kanë firmosur te noteri të katër, pa djanin tim me. Edhe ata mbajnë përgjegjësi ligjore. Ajo që mua më habiti dashur Guri është që edhe motra, edhe vëllezrit janë bërë kundra teje. Pse? Pyeta kur e mora vesh unë, mos e vajta e mora edhe tek noteri. A marr dokumenta, do t'i dërgoj me foto. I thash motrës, mu tha nuk di gjitha, kam firmosur kështu tha. Kam qenë pa qefta, më kanë gënjur. Kam pyetur ku është vllai tjetër, do t'ja marrin firmën atje në Korfuz, kishte thënë ai vogli. Ja, kaq këtë muhabet më ka thënë motra. Të jap edhe telefonin e saj, të bizedosh. Kurse ata tjerë nuk ashtu. E ndihmuan për atë ta, për dokumenta për atë. I dashur Guri, sa Nuk kohë di gjën për sa kohë u bë që nuk e kontakte me Agronin, me vllajin e vogël? Paka shumë ftuan gjëra që me tek e nënës. Që në 2009 u ftuan gjëra. Ke një mesazh që do t'i përcjellësh Agronit? Mesazh, unë dua që të ndëroj emrat prapa ashtu siç e kishte, të nënës e të babait, përndryshe do vej atje, do dënoj. Këtë mesazh. E dëgjuam denoncimin e Guri Sala, i cili tregoi se babai kishte vdekur vite përpara dhe ai kishte bërë gjithë sakrificat së bashku me bashkëshorten, duke kujdesur për vëllezërit e për motrën dhe për nënën, dhe sot vllai i vogël ka marrë gjithë pasurinë. Kështu që unë do e tharras, do hap dritaren me shpresën që ai do më përgjigjet. Agron, përshëndetje nga Tirana. Po. Unë të telefonova, jam Odeta Dume, një gazetare, pasi vllai juaj Guri ka bërë një denoncim pikërisht për ju. Po. Ai ju ka denoncuar se ju keni ndryshuar emrin e nënës dhe të babait dhe se keni marrë gjithë pronën dhe jeni në një konflikt me Gurin. Po. Mund të di çfarë ka ndodhur mes teje dhe vllajt? Emrin e ka ndëruar vetë nëna kur ka qenë gjallë. Në firmën e saj vetë me atë të saj. Por pse je në konflikt me vllajin? Ai tha prej 2019. Unë s'jam fare në konflikt, por nuk e di se çka kërkon vllai.
Unë s'kam qenë në një konflikte, nuk e di çfarë kërkon. Ai tregoi se ju keni falsifikuar një testament duke marrë gjithë pasurinë e nënës dhe babait. Nënës edhe babait. Po, Babai ka 50 vjet që ka vdekur. e qartë, e di, ma tregoi këtë gjë, kurse nëna ka vdekur në vitin 2019. Po qa pasuri e ka marrë babait e nënës? Por Ne s'kemi prur me vete, ne kemi ardhur na te Belena, kemi ardhur në Borç. Edhe aty kemi përfituar tokën pas ligjit 7501. Çfarë pasuri? Nëna nuk ka pruna i pasuri me vete, edhe nuk e ka mbajtur, nëna ka qenë me mua, ishja e djali vogël, unë e kam përgjigjur për çdo gjë. I kam shërbyer edhe ka qenë me mua, guri ka ikur fëmijë në shtëpia. Ka ikur kur ka qenë studente, i ka marrë me vete, ka marrë shtëpinë Sarandë, të gjitha ka përfituar në rrogët që ka pasur, ka qenë i ndarë me kohë, ka ikur gjithë fëmijë. Por pse të denoncoj ty ai pastaj, kur Nuk e di, unë s'di asnjë gjë, tani për herë të parë që po dëgjoj të ty. Ai ka bërë ca denancime edhe në prokuroria dhe i kanë ndjerë që kanë vajtur gjoja falsifikime dhe i ndori jashtë loja ato falsifikimet. Prokurori i Sarandës. por U kujtuar pas 25 vjetës. Se s'u kujtuar në kohën kur ishte nëna gjallë. I dashur Agron, ju prej vitit 2019 le të themi keni humbur kontaktet me gurin, nuk flisni. Unë kam folur edhe para, nuk e di, sa ka një muaj, kemi qenë në vdekje, në Mallakastër, e kemi fjetur në një dhomë, kemi ngrënë pirë në një trapez, bashkë me të edhe me vllanë tjetër. Unë s'kam asnjë konflikt, unë prap i flas. Edhe u kam folur edhe u flas. S'kam asnjë konflikt. Kush ka konflikt t'i gjej, çfarë prone, nuk e di çfarë kërkon ai. Por ai vetë kur të ka takuar, çfarë të ka thënë? Asnjë gjë s'm ka thënë, unë s'di gjë, për herë të parë po e dëgjoj. Ju nuk e dini që vllai juaj ju ka denoncuar, ju e dini, ju ka denoncuar Jo në me mua, prokurori. jo, jo tani. Ne kemi bërë një shtëpi në Sarandë. E kemi bërë me legalizimin. Edhe ai do ta marrë vetë pronën, do të vetë pronar si punë e Ali Pashës, me që ka qenë ai i ngritur, ka qenë me policinë, ne kishim vend babait, ai shumë e donin. Ata edhe gruan edhe ati edhe fëmijët ne i përkrajnë se ishte vllai i madh e kishim vend babait, po nuk e di, po ka pësuar ai sëmundje tani kohët e fundit, se edhe me avokat ka marrë ai, në Tirana Pruri, se nuk i dilin avokat tu. I kam thënë qatë do, hajde ullu qatë do, po kam bërë una gjë, thuaj, këto jam bërë që kur kanë qenë nëna gjallë, aty edhe motra e vlezët e gjithë kanë ardhur, që hoqën dorë edhe na pjesë e tyre, nuk e di qa kërkon ai. Po pra, vëllezërit kanë hequr dhe motra kanë hequr dorë nga pjesa e tyre, por ai nuk ka hequr dorë nga pjesa e tij. Dhe ai atë kërkon pjesën e Ai vet. s'ka qenë fare në familje to, ka ikur gjithë 16 vjeç ka ikur në Guri, shtëpi. ai mund të iki dhe 10 vjeç, por është pjesë e familjes tuaj. Po që familje për shembull, me që familje, ai s'ka marrë pjesë. Edhe kur na vdiq nëna ne i bëm këto shpenzimet e nënës, ai nuk erdhi as ka ardhur vetëm ditën e varrimit, pastaj s'erdhi më. As ka erdhur, më ka borxhe dhe ato ngreni që ka marrë, se unë i kam hequr gjitha shpenzimet vet. Por është E pak kupton, e më ka rëndë. edhe borxh edhe drekën që ka ngrenë ato ditë në ajo nënë e tia. Agron, por është pak e rëndë të Po. thuash më ka vllai borxh lekët e drekës, e ushqimit. Po, ai kur kërkon ajo e nënës, vetja ma nënës, sa ishte gjallë. Por ajo pasuri e prindërve ndahet në mënyrë barabartë ndaj fëmijëve. Ti prindër mua babai më ka le 14 vjeç. Po, 12 vjeç fare, 12 vjeç babai mua. po pra, po kur babai ka vdekur aq herët, si ka mundësi nga Po. në xhip janë ndryshuar të emrin në Jorgo? Po, i ndërshova unë vetë për interesin tim, si ajo ta tia. Po pra, por për interesin tënd, por ndoshta nuk janë Po vetëm e ka prindrit e tu. ndryshuar vetëm tek gjendja familjare ime. Me djenin e nënës time, kur e ndryshoj, nëna e ndryshova edhe unë, e ndryshova për interesat letër.
I dashur Agron, kur ndryshohet një emër del në çdo lloj certifikate. Edhe Po te certifikata, unë s'kam ndërhyrë tek atia, unë e ndroj unë si person, jo e atia. Jo e atia, unë kam ndryshuar në vetveten time, jo të atia. ti ke ndryshuar atësin, ke vënë një emër falco. Kështu i bie. Ti e më falso. Një emër falco, një baba emër falco, Jorgo, nuk e mën e gjipin. E kam na kjo, kam djerë edhe në gjendje civile, na kjo që ka qenë, e kam ndryshuar unë për veten time. Po pra, Për arsye por të këtu po të dokumenta sqaroj. Greqi. Në momenti që ndryshon Tani emrin, ti po flet me ti ku po flet me mua, unë jam Greqi, nuk jam Shqipëri. e qartë, je në Korfuz, më tha Guri që je në Korfuz. Po. I dashur Agron, kur ndryshon një emër, pra ndryshon emrin nëna, ndryshon dhe të babait, ai nuk është vetëm babai dhe nëna jote, është dhe i Gurit, edhe Gurit i del aty emri jo në Xhip më, i del Jorgo. Pra ti e ke ndryshuar për interesat e tua, por aty ti ka ngelur shefi. Ti shumë mirë rregulla që nuk i del aty kur të vej ai ta nxjerr atje për veten e tij, na i nxjerr certifikatën e tij, ai e nxjerr si ç'është, i del në Xhip. Nuk mua si Agron më del ajo. Po pra, tani e kuptova. Unë kam Ti ke ndryshuar atësin unë e kam për çështje në bazë letrash. rregullit tim vetëm si person unë. E kuptova. Vetëm unë si person dhe e kam bërë me deklarat. Na kjo e kam ndryshuar kështu. Gjendja faktike është e tillë. Unë e kam ndryshuar vetëm për interesat e mia. E kupton, nuk e kanë me rrejnësisht si që kanë ndryruar nena. Nena e ndroi vetë. Kur ishte gjallë. Kam edhe kartën e identitetit nenës që e kanë dhirë kartën e identitetit. Sepse kur ishte gjallë. ai pretendon që ti ke mbushur mendjen një nënë të moshuar, gjithçka për interesin tënd. I mbusha unë mendje, po sa vjet kishte ai. Pse s'u kujtua edhe ahere ai shpejt, kur ishte nëna që vdiq në atë kohë që ishte emri ndëruar. Por ai marrëdhënie me nënën si e ka pasur? Si ka pasur? Shumë mirë, si që vinte si mik e ikte si mik. Pa i ka pasur qëllimet tjera, do në të na shfrytëzonte ne më të vegjit, ne të punoni për atë. Më thot mua ju rritet ti e bërë familjar. Unë po vete 60 vjeç. Tani ne të tjerë jemi të vegjël. E kupton, ngelemi gjithmonë të vegjël ne. Gjesi, mua më vjen keq që këto marrëdhëniet vllazërore janë prishur për shkak të pasurisë. Qa pasuria ja japun të gjithë nënën. Po e do të gjithë nënën do t'ja japun, nuk do asnjë. Po do ai, po se i takon. Qa do na nënaj? Por nuk e gjetu dot një rrugë të ndërmjetme të flasësh me vllajën dhe këto gjëra të zgjidhes pa e denoncuar ai në vende të ndryshme. Kemi edhe video, thuaj, kemi e foto me avokatin e atij, jemi ulur në trapez që e proi në Tirana, ulëm i tha çfarë do? Do të ulesh se na i prish me avokat. I thash avokat, çe ndërhyrti nëse je për kështu hajde të ulemi, i kanë folur e njerëzit e tjerë, ullur në tavolinë, çfarë do, t'ja japi. Por në këtë mënyrë si që e kërkon ai, e ku ka ardhur ai, te këtyra, këto e ka shumë gabim, se nuk gjen dot një rrugë Por gjithë. sipas jush çfarë kërkon ai? Ndoshta ai kërkon atë që i takon, s'kërkon ndonjë gjë më shumë. Po çaj takon, çfarë do marr? Ai do thot, ku bëmi shtëpi Saran thot, me pretentimin e tij e bëre kur ishte nëna. Ai s'ka dhënë lekun. E kupton ti? Ai thot se i kam dhënë unë gjitha lek ju të tjerë s'kemi dhënë. Ai më tregoi që kishte ndërtuar një shtëpi në atë kohë dhe atë shtëpi ua kishte lënë juve. Ku? Juve kanë fjalën për nënën. Kanë bërë rolin e babait dhe i kam rritur vëllezrit dhe motrat. Ku e kishte ndërtuar shtëpinë? Kur ishte i martuar me gruan e vet në jug të Shqipërisë. Edhe ku e ndërtoi shtëpinë? Mos gaboj në Borsh, ka thënë. Ka ndërtuar ai? Pa ai ka qenë një repart ushtarak edhe rëndarin objekt kemi fletur, nuk janë ato ka qenë për aksionista drejt e kemi ndarë vetë, jemi futur në objekt. Qa ka ndërtuar ai? Ata e kemi privatizuar në shteti. Por ajo janë 20 familje, po qa ka ndërtuar ai? Jo, po çfarë si ka? Ajo pronë mund të ndahet në mënyrë barabartë mes vëllezërve, nuk të takon vetëm ty Agron. Se flitet për një vend që është bregdet dhe ka një kosto të lartë. Ndoshta dhe ai ka pjesën e vet aty. Këtë kërkon ai. Qa pjesë e ka? Pjesën e vet. Si djali asaj.
Po t'ja mirë të nënës, atë e bëri nëna kur ishte gjallë. Ajo shtëpi sot kush e gëzon? Atë shtëpi e gëzoj unë. Por pse vetëm ju? Ajo është një shtëpi që është e nënës dhe pas vdekjes së nënës ndahet në mënyrë Po sa ishte ajo shtëpi? Ajo ishte 46 metra katrore. Por ai sa ju takon, pse 46 metra katrore. Ishte ajo shtëpi. Ai ka marrë shpërblime me lek, ato i ka marrë më para që i bëm atje, unë dorë, po tani ai nuk e di çka kërkon. Ai kërkon atë pjesë të shtëpisë që i takon aty, ndoshta. I ka thënë tyja që dua atë. Po, dhe ishte shumë i prekur për ndryshimin e emrit të nënës dhe babait. Po, e shprekur, pa i e ka ndruar vetë. Ai ndroi emrin e djalit e kishte tha do ta ngjallte papan edhe vajte ja ndroi. Ja ka bërë Niko, në Egjipt. A dëshiron i dashur Agron të fuz dhe gurin dhe të flasim të tre bashk? Kush? Ju, dëshironi që të flisni të marrë dhe gurin këtu? Po mere, kur të duash. I dëgjuam të dy vëllezërit të cilët akuzonin njëri tjetrin, kështu që ata të dy janë online, unë do hap dritaren, do i ftoj të dy për të qenë një përballje. Është vlla juaj Guri, ai që ju akuzuat, por Agroni i hodhi poshtë të gjitha akuzat, duke pretenduar që nëna e ka ndryshuar vetë emrin. Po babai? Doja shpjegosh ti, dashur Agron, apo? Po babai? Unë e kam ndryshuar për interesat e mia, nuk e kam ndryshuar tyja, ti baban e ke, ti e ke si që ke. Unë e kam si që kam? Po, mua më ka thënë nëna që më ka bërë me tjetër, nuk më ka bërë me atë baba. Nuk ke vëllai. Ka bërë me tjetër? Mirë deklaroj edhe hiqe atë në gjendja civile. Po e ka hequr në gjendja. Në trashëgimia hiqe. E ka hequr. Në qoftë se ashtu lëro, dëgjoj. Mba sifonin e parë. Në qoftë se nuk mba sifon e parë, lëro hyrjeve aty. Dakor të? Ke hyrje. Lëro hyrjen atje që ke zënë bashkë me vllan tjetër me Daudin. Ke hyrje. Hyrjen atje që ke zënë, keni mbajtur, keni 4 hyrje. Ku? Aty në Sarand. Ama dhat juve bëra i pari shpinë atje. Mbas sifonin e parë, në qoftë se nuk mbas sifonin e parë. Këtë mashti. Në qoftë se nuk mbas sifonin e parë. Juve merr katin e dytë me në qoftë se nxirr deklaratat e sifonit. Atëre, Agroni ma sqaroi, për interesat e tij është detyruar të ndryshojë atësinë. Ka vendosur një emër tjetër, le të themi falso, se babai i tij në Xhipi është, por e ka ndryshuar dhe ka vënë një emër tjetër, vetëm ai në trungun e tij familjar për interesat që ka ai. Ti nëse treshi certifikat, emri babait nuk do del Jorgo, do del prap në Xhip ty. Të lutem, ajo është ndryshuar me noter, edhe më kanë sjell pengesë në hipotekë. Dhe ja ndryshuar me noter, unë kam dokumentat edhe do përgjigjem. Jo me noter. Edhe keni falsifikuar dokumentat. Bashkë me vllan tjetër. Bashkë me vllan tjetër, ke falsifikuar dokumentat. Jo, more, I dashur Guri, le të flasim hapur, unë fola me Agroni pak më parë të njoftova. Agroni tha që atë shtëpi që ne kemi në dispozicion është një shtëpi që nuk të takon ty Guri. Kujt i takon? Sa vjeç ke ikur në shtëpi ati? Sa vjeç ke ikur? I u rrita juve. Ke rritur mua ti? A ki që peson babajt dhe sa do la krapune? Qam ke rritur ti? Kam rritur e s'kem ato, unë e kam bajtur plakën. Ti deri sa e le, sa u vra atje, le dhe krisë ike. Sa vjetë shkujtove? Ike ndrysho këto, ato që ke bërë, edhe të nënës edhe të babaj. Ti për plakën nuk more atë për asë një gjetë tjesore. Ato që kanë bërë unë për juve s'kan bërë për fëmijët e mi. Edhe për shkollë edhe për të gjitha. Edhe për të gjitha. Po qa shkollë? Ti të djali pasha në dojës me qanit punoj për tyja në tua u rritë? Ne jemi të vejtë, se po dhemi në 60 vjetë. Ne jemi të vejtë. Unë kërkoj tjerësën time.
Themelet ato kur u fute atje ti. Qaj tua kësa ke për shpiti, ajo ishte objekti ishte ndërtuar, qaj këta kësa që jam në shpiti. Cili objekt ishte ndërtuar? Atë janë një Cili objekt ishte ndërtuar? Cili objekt ishte ndërtuar? 46 metrë. Cili objekt ishte ndërtuar? Cili objekt ishte ndërtuar? Aje në Saran? Si që ke ndërtuar ti me gruan tënde? Unë e ndërtova, unë e ndërtova atë. Kur? Qa si thoni? Në katin e dytë, unë 6 milion e gjysëm të kam marrë tyja. Kë? 6 milion e gjysëm të kam marrë e ke quar tje në deklarat. Firmën tënde sa ke... I dashur Guri dhe Agron. Kam zire më 10 milion. Kur jam martuar unë, më kërkua lek poshta, kisha një autobus, më shpritzuan këta, e ky i madhi, jepi vlajt, jepi lekta, e shpin objektin e vjetër që morën Saran, mi morën mua lek, edhe mu s'kisha lek kur u martova ka tjetër. I tek objektin vjetër, ku të futa unë, i ka tjetër objektin vjetër. I ka tjetër ku i ke në bazë deklaratas. Unë t'i futat në logari, edhe kemi ashu në deklarat atje. Po ti ke edhe firmë veto aty. Sa deklarata, që për ato deklarata? Guri dhe Agron, mund të më dëgjoni ju lutem. Deklaratat e tjera që për? Aja dash unë objektin e privatizove që për deklaratat e tjera? Guri dhe Agron, a më dëgjoni pak ju lutem? Sa vjetë kishë që mi kishin ma lek? A do më dëgjoni pak ju lutem? Qesh më thirët mua po e thirët? Kush jeti ti ke ikur që 16 vjetë që ke marrë aksioni? Ti nje nuk jenë... Qare aksioni të marrë të rrudë, si që ta ka marrë, si që ka marrë, edhe u thafshin ato duar të katërve që në nëzorë të bojën. Guri dhe Agron, mund të më dëgjoni pak, unë jam më e vogël në moshë se ju, por jeni vlezër, a ka kuptim të ziheni kështu për një palë shtëpi? Po i kanë të në... Nuk kanë blokuar edhe oborin, edhe oborin nuk kanë blokuar. E futa, i rrita, desha do bëj 2 më ta mua, do bëj 2 do qape edhe në Borsh, edhe unë e mora në Saran. Do t'jape në Borsh edhe Krishin e ikin, as pisëtoj. E të njëjtin gjë më bëri blof, komplot, bashkë me vlan tjetër me Dauti. Por nuk ka lezet, Guri dhe Agron. Jeni në gjyq, ai tjetri fut fëmijit, fut gruan, ande këteja, edhe më akuzojnë edhe për dhunë mua. I rrita, ato që kanë bërë për ata, për këta, dhe për fëmijit e këtyre, nuk kam ashu, edhe rrugën i kam paguar. Edhe rrugën ka paguar. Ata asu i s'kam paguar. Ka rrugën? Rrugën atje që mos të se bënde me laf me atë kushëri, me mondi. Kujt, atje që e diti. Ti ke bërë të gjitha ti, more, ti ke bërë të gjitha. Ata s'kan bërë, ti dojnë me qarore. Ku je këshua? A erdhe ti më the mua do më jep një dhe të bëj 2 atje në Sarand? A i bërë aty, i pagun aty. Në the vetë. Në the vetë apo s'po the. Unë kisha hedhur në katin e dytë më herë dhe në kërkove ndim. Më the apo s'më the, thuaje? Të gjokë këtu ta. Nuk të dëgjoj, i këroj ato që keni bërë tani, që u mora dokumentat me noter, ato që keni bërë nuk ka falë. Jeni bashkë nuk qitemi mirë. Guri, ndoshta si një vllai i madh, i dashur Guri, ndoshta si një vllai i madh. Unë do vetë të vizitoj, po do të vendos juve një përpara. Do të vendos juve një përpara. I dashur Guri. I qa kërkona, neve më na bjem në qafti, i ke zida ati ku e ke problemi. Më na bjem në qafti aretim, se ka zonë... I ke zida ati në koshta, ta zitun atje. Ka zonë si forë, më na bjem në qafti aretona. Nuk të kam rënë tyja, asë një fare tyja. More veshë, si Agronit. Edhe mos u fut fare në mua deti. I ti zotëri që kam thënë që hajde tullet, edhe ti shumë mirë e vlet e moda e gjithë e tim, po ky nuk e ti qa kërkon.
Ndoshta Na ka penguar, i dashur Guri si një vllai i madh që ke bërë rolin e babait, ndoshta duhet të gjesh gjuhën e përbashkët me vëllezërit, ndoshta edhe Agroni nuk di të them, por nuk është treguar i drejtë me ndarjen e pasurisë, por fjala është ajo që i zgjidh gjërat. Konfliktet nuk zgjidhin asgjë të mirë në familje, besoj unë. Zonja Deta, do më falësh. Ti si unë të dërgova dhe me... Shati 10 vjetë, sa pasurie do, veta ma në koshtan ku e ka pasurin e mamas ti. I ke nërë atje të kata. Në koshtan, nuk e pasurin. I ke nërë atje. Se të ka bërë me lekë të pasurin e nënës e të babajt aty. Gjove, Kë ka bërë me lekë? Kë ka bërë me lekë të blefte? Kë ka bërë me lekë? More, pënda të sportë. Atë që privatizove ti që bëm atë ndërtesën bitë. Privatizuat me lekë të mia. Cilat ka privatizuar me lekë të tua? Ai privatizuat me I të futu atje të kajo, që privatizuat. E privatizuat me lekë të mia. 20 metra, i të futu atje, do ta privatizuat me lekë të mia po jo. Ualash, jo, nuk e ka shumë. Po lekë të do fëmijë. Betohu fëmijë që ka privatizuar. Betohu ti për sifonin që ke bërë. Betohu ti për sifonin që ke bërë. Turtë të vityja. Turtë të vityja. Por të lutem, dëgjojmë dhe nusën Agroni që është nga ana tjetër. I ke vizitov, i thuaj këti, po të deshe të ndimosh, i thuaj të vetë vizitohet njerët, që Agron, të lutem, Agron. I bia lek, ja i pja këti zotëris, njerë mi këtën të ndonë. Ku tja ke vën lekët, more? Mos më katron me të tjerët, mua. Mos më katron me të tjerët. Mos më katron me të tjerët. Por, Guri, mos ka ardhur momenti të gjeni gjuhën dhe të flisni me njëri tjetrin, Guri. Lekë të mja që i bia nga Greqia. Atë ti kam lënë të gjitha tyja. Jo, nuk mi ke vën mua. Nuk mi ke vën mua, të dëmë të Njënë, si të njëti pas interesit tëmë. Po turp të kesh, turp të vje, jo. Edhe mos bëjt su hullu, hajtë do t'ja për të gjitha. Do t'ja për të gjitha, hajtë. Të lutem. Ik bëni atë, ik bëj sifonin atje. Mbaj sifonin. Ti bash me atë tjetëri. Ti nuk ke për gjithë, po guale dhe fëmijëve turp të keshur. Turpin të mbani juve. Edhe do t'u tregoj ju. Turpin do t'a mbani juve. Edhe do t'a tregoj ju në atë turpin që më thua ti mua. More veshë. Do bëjë qartë tupi. Si qarë, dhe ta i ndronë emrin në nënësi në moshën 86 vjeqe, dhe ta i ndryshon emrin e babaj ti, dhe ta ndryshon emrin e babaj ti. Për babat më ta, nuk je jati, të kam bërë me tjetër. Ti qatë do ti? Qatë ka thëmë? Ti qëtë lajë, ka bërë me tjetër. Ashtu më ta. Ka bërë me tjetër? Agron. Po pasaj ik ande, lëroj atë dhe ik. Lëroj shtëpin edhe ik, se do vete ndes qiri atje unë. Do vete ndes qiri tek ajo. Se ajo është plaka ime. Edhe kam se, dëgjo, në Sarandu kam sjellun. Si që kam sjellun juve të katër do të fus atje brënda të gjallë. Të lutem, o Guri. Do përgjigje. Guri dhe Agron, të lutem, uleni toni dhe mundoni. Do përgjigjeni, të katër, ligjërisht. Se ke para që i ke dhënë atija, prekurorit, apo gjithë atje, turpë të vijë, bashkë me atë tjetër. I ke dhënë para. E di unë atë, që i kaloja fatit më ka. Guri, të bëj një pyetje, Guri dhe Agron. Agron dhe Guri, të bëj një pyetje, Guri ti aktualisht ku je? Je në Korfuz? Je në Korfuz. Edhe Agroni ti je në Korfuz? Po. Po mirë, nuk gjeni mundësi të pini një kafe të dy, jetoni në Korfuz, po ju lidhun nga Tirana? Ndryshe thot tani, ndryshe thot pasajite, do të pi kafe, i kam të ne fëmive të atyre. Mere një hajde unë. Po aj, Guri, a nuk qetësohesh pak të lutem dhe të gjesh një ditë të ulesh me vllajin dhe të flasësh, çfarëdo që të ndodhi ai është gjaku jot, nuk e mohon dot. Edhe Agroni nuk të mohon dot, është gjaku jot pavarësisht se bën ironi dhe nuk është e drejtë kjo. Zonja Deta,
do më falësh. Unë të dërgova dokumentat. A I lexove dokumentat? I lexova ato dokumenta dhe prandaj e pyeta Agronit dhe I thash që edhe tani ata baba im ka vdekur më 2 shkurt të 77-s. Ai 9 vjeç e gjysmë ka qenë. 9 vjeç e gjysmë. Edhe më kërkohet mua, thoi, I kam rritur unë, kush e rriti? Nënën I thash, pushojit këta, rrit këta, kokpagurë. Ishin të vegjë. Sa vjeç jam unë? Sa isha? 19 vjeç isha. A ishe në shkollë që ngele dhe gjithë 19 vjeç. 19 vjeç isha. Guri, Agroni, I dashur Guri, Agroni e tha që paguar shkollën, edhe atje në Kosovë ka paguar shkollën. Ta kam paguar shkollën. Ta kam paguar Guri, shkollën ty. I dashur Guri. I dashur Guri, Agroni e tha. Agroni ma tha pak më parë që ti ke bërolin e babait në shtëpi. Një vit. Rogën a babaj, sa dojnë... E kishe rogën a babaj, po babaj ishte... Cilë babaj? Ajo ka bërë me nën tjetër, mo. Ajo ka bërë me nën tjetër, thua. Pensioni babaj. Cilë, po ajo që ti thua, ajo ka bërë me nën tjetër, me baba tjetër. Vërtetoj tani... Po të lutem Agron, nuk është ironi e bukur kjo në këto momente. Guri, Agroni ma tha pak më parë që Guri ka bërë rolin e babait në shtëpinë tonë kur ne na vdiq babai dhe unë kam qenë shumë I vogël. Ndoshta Agroni mund të ketë gabuar, ti mund të kesh gabuar, por të pini një kafe bashkë dhe të flisni dhe fëmijët mos t'i lini në hatërmbetje me njëri tjetrin që brezat mos të flasin se kjo është e dhimbshme, mos e bëni të gabim. Jetoni të dy në Korfuz, gjeni një moment, takohuni, flisni. Unë kam përshtypjen që Agroni ditë kërkoi falje kur gabon. Të paktën këtë përshtypje më dha. Po ja themo I kam të hajde ullë, po kujtja thua. Sepse fjala është ajo që zgjidh gjërat dhe jo inati dhe akmarrja. Çe ka vënë? Se ka vënë me djalë. Centro dhe nane gjip, centro dhe apereniko. Ata e vaftisën. Ku që vaftisi? Ku që vaftisi? Turë të keshore. Turë të keshore. Po të vi tyja. Po tyja. Edhe dole të jashtu, edhe janë edhe më tra për mua tani. Ti kërkoje, edhe më tra për mua. Ti djalit I kërkove atë. Djalit ja kërkove ti. Djalit e futet, ma futet ti në rrugë të keqe. I kërkove pasaportën e vjerës time. Për pension për plakën. Për plakën. Edhe vajte ja more pensionin plakës. E gëzove. E di që më bëri këtë më. Unë je pia në Greqia frigorifera ato. Frigorifera. Mu të marrë të lumin. Dhe marrë. Ta zishtë kur I ndanin me të tjerë që ti marrë. Se doni tjetë me madhe, doni tjetë. Agron. Guri. Ti je futur rrugës ligjore, je drejtuar prokurorisë, do t'i shkosh drejt në fund për të marrë pronën tënde ajo që takon. Dhe padyshim, ajo që takon duhet ta marrësh. Por ajo që unë të këshilloj është ulu dhe fol me Agronin, është vllai jot. Ajo pron nesër. Ajo dëgjon atë që ashtu. Bën një ironi që nuk është fort e bukur ajo ironi dhe mua nuk më pëlqen. I dashur Guri dhe Agron. Ajo pron, ma dëgjoni këtë fjalë. Ajo pron mund të ndahet nesër. Ti merr pjesën tënde, Agroni të vetën, por do humni njëri tjetrin për gjithmonë dhe në fund të gjithë ka mbaruar ajo. 2 metra tokë do marrin. I ka bër, dëgjoj, ai ka bër që të fsheta. Në 2007 ka ndryshuar emrin e nënës. Në 2008 ka bër atë testamentin, e ka bër vetë në shkrimin e tij, se ajo nuk dinte as të shkruante, as të vuloste. Ajo vetë se me gisht, edhe atë edhe me dëshmitar do ta vërtetoj unë. I dashur Agron, të lutem. Pastaj në 2008 bëri testamentin, në 2009 plaka vdiq, edhe turtu të vi. I dashur Agron. Në 2015 vetë i bën në 2015 vetë i bën me noter.
me noter atje, e deklaron. Pse Agron, e ke përballë Gurin. Ke një mesazh për t'i dhënë? Është bërë grek ai, nga musliman është bërë grek. Guri të Është lutem. bërë grek, edhe ajo që flet atje. Se i kanë ndryshuar të gjitha. Na hundët. Gruan të dhe doni, e kemi respektuar më shumë na mota. Edhe ty atë. Po grua ime, po s'kishte dash grua ime, të kishte bërë ashtu si që ka bërë grua jote dhe ajo tjetra, ati tjetrit, edhe nuk do ishit në Sarand juve. Nuk do ishit në Sarand, o ignorant. Po të lutem, Guri. Me ku ti flas? Po ti më more për të shprezuar mua, më kërkove për një katë. Përse të mora? Përse të mora të shprezuar? Dhe ty katë të jam një katë, po juve tur të kekë, ju e për në vluan? Po kush me? Do të shpin tjetër të vjetër. Lexoj deklaratën o shorra. Lexoj deklaratën. Të lutem, Guri, qetëso. Sa ka paguar ti? Edhe sa ka paguar ai? Sa ka paguar Dauti? 100 milion. Sa tha? Pse fshehet deklaratat? Deklaratat janë nuk fshen, jo, janë aty deklaratat. Guri. Ku i keni? Guri nga Agron. Skrime dorën tënde. Kush po skrimi po është ajo dora aty tjetër. Po dora tjetër deklarata tjetër, Pse kërkove ti? Deklarata jote me shkrim që është bërë të shpja jote. Po deklaratat dhe Porsche, Ku e ke deklarat e Boshit? Deklarat e Boshit ku e ke? Që Boshit? Deklarat e Boshit. Deklarat e Boshit ti edhe ai tjetri, edhe Dauti, ku e keni? Ti s'ke bërë një hale në Bosh, ta kërkon pasurin në Bosh ti një hale s'ke atje. Halen i ke ashu në Koshtan, jo në asuti. More veshë? Po të lutem. Ke bërë ti? Ja i ka tje në Koshtan ti. More veshë, i ka tje në vaka. Agron, që mos të përzim dhe gratë. Guri të lutem tani, se nuk ka lezet të përzim dhe gratë. Do futu shundë ti. Mos t'i përzim. Agron, me që i ke përballë vllajën të madh, e more vesh denoncimi dhe çfarë kërkon ai prej teje? Ke për t'i thënë diçka? Ai s'di qa kërkon, të më jap njerë mua ato që më kam dhënë shtëpinë në Saran, mua më ka shfrytëzuar shtëpinë e vjetër që kemi bërë këtë ndërtesë që thot ai, e kam privatizuar me lekët e mia. Ndihmova që mendje kjo. Më mbushi ai sa vende objekti. Plus ata i kanë të tjera që rregulloj shtëpinë, plus kësaj më thanë do paguash 2 kate këtu në Saran, betonit, po ashtu të ajo vetë më njëri. të dajet për 3 pjesë. Po të dojë në zotëria. Të dajet për 3 pjesë, do jetë dakord për të gjitha qatë dojë ai. Do t'japem bosh e gjitha. Guri, ke diçka të fundit? Të dajet në 3 pjesë, si vëlletër. Jemi 3 vëlletër, do ndajmë si. Jo që ky nuk pranon të dajet në 3 pjesë, are nuk jam dakord me asgjë. Jo të vesh në edhe ik nak pasaj ti. Guri, ai është i gatshëm, unë pranoj, thot ajo shtëpi të ndahet në 3 pjesë. Ke një mesazh për t'i dhënë Agronit? Unë këtë kam në mesazh, që të më lëroj hyrjen atje, se deri më sot më kanë nxirr jetën. Të lëroj hyrjen, të më lërojnë hyrjen atje, se Simfoni nuk e ka mbajtur. Simfoni nuk e... Kur të vi tyja. Më lërojnë hyrjen atje, ai një, se në bashkëpunim bashkë me vlajnë që kanë bërë, edhe që vajtën edhe të noteri, e kanë bërë vetë me dokumenta. Mirë, unë besoj që do jetë gjykata ajo që do vendosi, sepse ju akoma nuk keni gjetur një rrugë të përbashkët, por ulini nervat, ulini tonet, jeni vlezër dhe gjeni gjuhën e përbashkët. Do mbetemi në kontakt dhe uroj më të mirën për të dy. Mirupafshim. Jo, duhet mirë, faleminderit. E në fakt, një gjuhë e përbashkët mes Guri Salës dhe Agron Salës nuk u gjet në këtë live dhe duke që të jetë gjykata ajo që do vendosi për ndarjen e pasurisë, edhe pse jam e vogël në moshë se ata,
ju dhash një këshill me shpresën për të ma dëgjuar. Çfarë pasuri mund të ndahet, por ata do ndahen për jetë me njëri tjetrin dhe gjëja më e dhimbshme dhe më e trisht është humbja e një vllai dhe mos kesh kontakte me ta. Unë uroj dhe shpresoj që Guri, që ishte vllai më i madh, të qetësohet, por edhe Agroni, ndoshta me atë ironinë e tij jo fort të mirë përpara vllait të madh, të qetësohet, të dy jetojnë në Korfuz, të pinë një kafe dhe të zgjidhin gjërat. E urojmë këtë gjë. Mirë të dashurish, me këtë përballje mes dy vëllezërve, ne kemi ardhur në fund edhe për ditën e sotme. Unë ju falenderoj që ndrohet me mua deri në fund të këtij live-i. Nëse edhe ju keni një histori për denoncuar, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 9955 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dumemandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube, ku çdo paradite live ora 10 jam me ju. Faleminderit dhe takohemi nesër.